La turistă, vai tigeală, tu sofra me ca ghevale, bucurie că ti vendi, e ti cânga și pătare. La turistă, vai tigeală, tu sofra me ca ghevale, bucurie că ti vendi, e ti cânga și pătare. Bucurie că ti vendi, e ti cânga și pătare. Shumë vite kanë kaluar, ti gjithmonë qëndroni gjallë, Ropca moshe kënsaj toke, jeti kënga shqipëtare. Shumë vite kanë kaluar, ti gjithmonë qëndroni gjallë, Ropca moshe kënsaj toke, jeti kënga shqipëtare. Ladërishti, ky fshat i lashtë dhe i bukur shqiptar ndërmjet liqenit të Ohrit dhe malit Jablanicë, në kryqëzim të udhëve që kalojnë nga Korça dhe Elbasani nëpërmjet qafës së Thanës për në Strugë e Dibër apo për në Ohër e Manastir, shtrihet në një fushë të begat në veri të liqenit, ndërsa qyteti i bukur i Strugës ndodhet 5 kilometra larg tij. Këto troje kanë qënë të banuara prej fiseve i lire të enkeleve. Banorët e ladërishtit janë autohton me priashtim të disa familjeve të ardhura nga kolonja, mokra po dibra. Gjuhë e tyre ka qënë dhe është të skrishtje e kulluar, e afërt me gjuhën e njësuar letrare. Edhe imri i fshatit ladërisht mendohet të jeti vjetër që nga koha e pushtimit romak, dhe ka kuptimin e buzdiqenit. Ladërishti është një fshat strategjik, ndaj edhe ka ngrënë topi e murtaja, pushka e baruti. E dëshmojnë edhe guri utit, guri martinicës, sëndukët e nuses, gjeqiku, gryka e burimit, kodra e lenës, belikja dhe vakçarja, gështenjat, guri hutit dhe guri martinicës, rëfenjë se ladërishtarët kanë luftuar me Huta dhe Martina. Ladërishti të ka thënë bes pas brezi guri utit, që nga lufta e Petrinjës të thonë dhe gur i barutit. Mbi ladërisht të ndodhe shkalla, ku si pas legendës mbi një ploqë të gurtë, ka mbetur gjurma e nalqe së kalit të Skënderbeut, i cili në këto anë ka luftuar kundër pushtuesve Osman në luginën e Drinit të Zi. Ladërishtarët kanë qënë dhe janë adetarë, janë shquar si luftetarë të lirisë dhe pavarësisë kombëtare. Ladërishti dalohet për besën e dhënë dhe trimërin, fisnikërin e bujarin, urtësin dhe ndjenjën e punës. A i ka ruajtur me shenjtëri traditën shqiptare, gjuhën e bukur, shqipe, këngën popullore, veshjen popullore, zakonet dhe shpirtin shqiptar. Ladërishti ka qenë dhe është paqëdashës, artëdashës, arsimdashës, i ka respektuar dhe i respekton miqtë dhe popit e tjerë, por nuk është thyer dhe nështruar kur. Ky fshat me tradita patriotike dhe kulturore, kanë zjerë burrat të shquar, luftetarë të lirisë, të shkollës shqipe, artistë e këngëtarë popullorë, ndërtuese kafexhinjë të dëgjuar. Në vitin 1911 u çel shkolla e parë në Ladërisht në gjuhën turke, me mësues efendi Kerim Hoxha, por mësimi zhvillohej fshehur edhe në gjuhën shqipe. Kjo shkollë jetoi një vit e gjysmë,
sepse u mbyll nga pushtuesit bulgar gjatë luftës ballkanike. Në vitin 1916 u hap në Ladorisht një mitep në shtëpinë e Liko Strorit me mësues Sahit Hoxhë Zylali, që u mësonte nxënësve në gjuhën shqipe. Por edhe kjo shkollë mbyll nga pushtuesi serb në vitin 1918. Në Ladorisht banojnë brez pas brezi disa fise të njohura si Lena, Zoma, Hajro, Alka, Cenka, Qermenika, Çollaku, Dauti, Fazliu, Kolonja, Hajrullau, Hoxha, Kishta, Kala, Leshi, Mahmudi, Malo, Murtishi, Mustafa, Ramo, Volina, Dzuna, Yska, Zylali e të tjerë që numërojnë me qindra familje. Fisi i dëgjuar Lena është i njohur e i respektuar brenda dhe jashtë krahinës. Emrin e familjes së madhe Lena e lartësoi dhe e bëri të njohur edhe në histori patrioti dhe luftëtari i lirisë Demir Lena. Demiri lindi në vitin 1855 në këtë shtëpi në Ladorisht, një familje adhetare. Demiri u edukua dhe trashëgoi qysh në fëmijëri virtytet e babait të tij, Ali Lenës, i cili kishte dëshmuar gjatë jetës së tij dashuri për Adheun dhe përpjekje për liri e pavarësi. Në këtë familje, burr Konaku, që dinte të priste miq e të mbante shtëpinë, ishte Haxhi Lena, djali i madh i Aliut, kurse Rahim Lena ka qenë këngëtari mirë dhe i vetmi në këtë fshat që ka luajtur me lodër vallën e rëndë Vdekja. Kjo shtëpi edhe sot të kësaj dite qëndronë si dikur e ndërtuar me mure guri. Këtu banojnë trashëgimtarët e sotëm të familjes Lena. Fati i kësaj shtëpije, i këtij fshati, i kësaj krahine është i lidhur ngushtë me fatin e popullit ton në luftë e përpjekje të vazhdueshme për mbijetesë, për çlirim e bashkim kombëtar. Pas shpalljes së pavarësisë më 28 nëntor 1912, mëse gjysma e territoreve dhe e popullsisë shqiptare përfshirë edhe trevat e Dibrës, Manastirit, Ohrit, Strugës dhe fshatin tërësisht të shqiptar Ladorishtin, mbetën jashtë kufive shtetëror të Shqipërisë me vendim të fuqive të mëdha në konferencën e ambasadorëve në Londër. Trojet dhe popullsia shqiptare e këtyre trevave ranë në sundimin sërb, por nuk u pajtua me coptimin e padrejtë dhe barbarizmat e tyre. Shembulli qartë i rezistencës kombëtare është kryengritja e Dibrës në shtator të vitit 1913 kundër pushtimit dhe terrorit sërb. Kryengritja nisi në mes të shtatorit 1913. Kryengrisit shqiptar mësyrin në të katër drejtime, nga qafa e Thanës për në Srug, Ohër, Resnjë, nga peshkopia në Dibrën e Madhe, Tetovë, Gosivar, nga Ujmishti në Bicaj, Prizren, nga Krasniqja e Gashi në drejtim të Gjakovës e deri në rrethët e Pejës. Frymëzues të kryengritjes u bën Mehmet Pash Deralla, Isa Boletini, Bajram Curri, Elezi Sufi, Ramadan Zaskoci e të tjerë. Qyteti i Dibrës u çlirua më 22 shtator 1913. Atje u ngrit flamuri shqiptar. Më 24-25 shtator kryengrisit çliruan Strugën. Më 25 shtator Mavrovën, më 26 shtator Gosivarin. Popullsia e fshatrave rreth liqenit të Ohrit u bashkua me kryengrisit që vinin nga qafa e Thanës nga Dibra. Në Strug e rrethina u krijuan qetat kryengrise si ajo e Abdullah Gojedrinit,
Demir Lenës, Rizajros e të tjerë. Kryengrisit mbajtën një tubim historik tek vendi që quhet Plepat e Teferiqit, ku morën pjesë përfaqësues nga Ohri, Prespa e Sruga, midis tyre edhe Milan Mato nga Sruga, Riza Ajro, Demir Lena dhe Emra Sinani nga Ladurishti. Në kontest të pozitës gjeografike do t'i theme dhe një gjë në sfondë, është këtu afer e kemi edhe fshatin Petrinj, si pas së cilës e merë dhe beteja ose lufta e Petrinjës. Këtu afer, shumë afer pranë në kratë djathë tonit. Kryengritja e shtatorit është kryengritja e par antiserbe, që në historiografi ndryshe quhet edhe si lufta e tretë balkanike. Në fakt, krerët e lëvizjes kombëtare që vepronin në këto anë, si dhe shumë qeta që vepronin, po edhe ka pas edhe disa qeta bulgare, në këtë kohë për t'i shpëtuar ndjekjes nga administrata sërbe, u largua në teritorin e Shqipërisë. Ndërto, ishin edhe Petar Çaulevi, një shqiptar ortodoks nga Ohri, dhe Milan Mato nga Struga, të cilët së bashku me qetat e tyre kaluan në Elbasan, Prenjës dhe Pogradec. Prisat e qetave kryengritse në një takim që mbajnë në Elbasan, ku pritshin vendimet e konferencës së Bukureshtit, ku aty do të merë pjesë edhe Irfan Bey Ohri, pastaj Milan Mato dhe prefekti i prefekturës Elbasanit, ku do të mirej ose pregatitej, bëje një pregatitjet intenzive për një luft ose për një kryengritje në teritore që kishin ngel tani më në kuadrë të shtetit sërbë. Si duket, kreret e fshatrave e Parisës së Strugës dhe Ohrit dhe të fshatrave për rreth, pasi që u lajmëruan për veprimet ushtarake që bë ose për kryengritjen e shtatorit, rreth datës 23 shtator do të u bëhen në vendin e quajtur Teferiq te Plepat, ku do të marrin pjesë një numër i madh përfaqësues shqiptar, të cilët tani do të organizoheshin për të bashkuar me forcat kryengritëse që vinin nga drejtimi i Dibrës. Në këtë takim ose në këtë tubim do të në mes të tjerëve do të jetë edhe Demir Lena dhe shumë prisa të tjerë, të cilët marrin pjesë aktive në këtë tubim. Në mesin e tyre ka qenë edhe Riza Ajro, i cili në momentet në fillim të tubimit kishte ngeli i vetmuar dhe mendohin sepse njerëzit më të afër të tij nuk i kishin ardhur. Dhe duke parë Demir Lena se po mendohej gjithse kam pas do mos marrveshje familjare, po duke parë se ky Riza Ajro po mendohej, atëherë Demir Lena i thotë Rizajros, thot, mos u mendo, thot, se më ke mua, thot, këtu, thot, edhe unë do të propozoj që të na udhëqesh ose të na prish në këtë luftë kundër ushtrisë sërbe. Luftimet e ashpra do të bëhen në qafën e Bukovës dhe në afërsi të fshatit Petrinjë. Pasi nga Selaniku dhe Manastiri, forcave të cilët ishin vendosur në Resnjë dhe në afërsi të fshatit Petrinjë, u erdhin forcat të reja dhe armatim nga Selaniku, ato ndërmorën kundër ofanzivë, kundër kryengritësve. Megjithse u zhvilluan luftime të ashpra dhe kryengritësit shqiptar i u bën një rezistencë të madhe trupave sërbe, ato me gjitha të
pas si pas një studiuesit Halim Purellku, i cili është marrë me këtë periudhë, thotë se në luftime, në përpjekje me kryengritësit, në luftën në betejën e Petrinjës, forcat serbe do të humbin 500 deri në 600 ushtarë. Këto, megjithatë, edhe këto kryengritësit do të kenë viktima, një numër për tyre, dhe më thëmë, edhe do të plagosën. Pasi ju mbaru municioni, ato u detyruan të largohen në drejtim të Ohrit. Ndër të plagosurit ishte edhe Demir Lena, një ndër strategët dhe udhëheqësi i qetës që mbronte qafën e këtë qafën e Gjevatës dhe të kësaj në betejën atje, u detyruan të tërhiqen në drejtim të Ohrit. Demir Lena në mesin e të plagosurve mjekohet nga një prift i cili me mash po ja djek plagën. Pasi e pyet prifti, thotë se nga prekujt e ke marrë këtë plagë, ai pasi ja skjaron, thotë se bën përpjekje me ushtrinë sërbe që vinte nga ana e Resnes dhe manastirit. Atëherë prifti i përgjigjet, pa humbur kohë largohuni se në anën tjetër me sërbet e kanë djalin. Prandaj, duke shfrytzuar nga ky moment, ato të plagosurit me varka në për liqe shkojnë në Pogradec dhe strehohen njëri për tyre, pra Demir Lena strehohet në familjen e Jasharbeut. Shqiptarët u organizuan për mbrojtje. Qeveria e përkohshme e Dibrës caktoi komandant të mbrojtjes në tregun e Strugës, Milan Maton. U bën disa luftime të përgjakshme, por betejë më e madhe ishte ajo e Petrinjës. Në këtë mal, zun vend forcat kombëtare me qetat e Irfan Bey Ohrit, Milan Matos, Riza Ajros, Demir Lenës, Dancanës e të tjera. Këto forca mbështeteshin nga prefekti Elbasanit, Aqif Pash Elbasani. Forcat e ushtrisë sërbe sulmuan të gjithë të vijën e frontit pasi gjuajtën me artileri. Betejë u zhvillua e ashpër nga data 28 shtator deri më 2 tetor 1913. Luftimet më të përgjakshme u bën në qafën e Bukovës, ku ishte vendosur qeta e Demir Lenës. Këtë qafë donin ta merrin me çdo kusht të sërbët, por Demir Lena dhe luftëtarët e tij qëndruan trimërisht në 5 ditë e net rresht. Ndërkohë, ushtrisë sërbe i erdhi në ndihmë një forcë re, por Demir Lena me ladorishtarët nuk u thye. Çdo plumb i tyre binte në shenjë. Ditën e 5 të betejës, luftëtarëve ju mbaruan municionet. Demir Lena kishte pasur të drejtë. Ushtria sërbe armatosur rënd mundi të shpërthente mbrojtje në Petrinjë më 2 tetor. Luftëtarët shqiptar u tërhoqën gjatë natës. Prej tyre mbetën të vrarë 7 burra ladorishtar. Më 2 tetor u zhvilluan luftime afër Salikës në fshatin ladorisht. Ladorishtarët e vazhduan luftën deri në datën 7 tetor. Gjatë qëndresës u vranë shumë prej tyre. Te gryka e Meras afër Plepave, sërbët therrën shumë banorë të fshatit dhe i hodhën në këndek si Bilal Çolakun, Maksu Tajron e të tjerë. Luftëtarët e tjerë nga ladurishti që morën pjesë në betejën e Petrinjës janë Bajram Coma, Haris Lena, Eles Lena, Luto Leshi, Ceno Leshi, Dino Ramo, Kamber Ramo, Gjuladin Hoxha, Recep Hoxha, Bajram Lena, Rahim Lena, Bekir Lena, Islam Coma, Shaza Coma, Faik Zylali, Arif Zylali, Demirali Leshi, Abdullah Leshi, Baftiar Murtishi, Hasan Murtishi, Emrullah Kolonja, Rushit Kolonja, Aydin Kolonja,
Yzeir Sinani, Ali Tajro, Maksu Tajro, Kareman Ajro, Raif Ajro, Bekir Ajro, Jusuf Coma, Baftiar Ajro, Mehmet Ali Mustafa, Bejet Hoxha. Hakmarrja serbe kundrejt luftëtarëve dhe familjeve të tyre ishte të mërshme, një gjenocid i përgjakshëm dhe një spastrim etnik i paparë. Në ditët e para të tetorit 1913, mbreti i Serbisë, Pietri, lëshoi një dekret që meshkujt shqiptar nga 7 deri 70 vjeç të likuidoheshin për pjesëmarrje në kryengritje. Në Ohër, 40 qytetarët më të njohur i therën dhe i hodhën në pusin e Kelas, që u quajt pusi i gjakut. Fshati i Bukovës zhduk nga faqja e dhëut. Në Strug vranë burgosën pa gjyq me qindra shqiptar që kishin marrë pjesë në kryengritje, por edhe njerëz të pafajshëm. Dora e zezë e Narodnat Branës bënte kërdin tek shqiptarët e pambrojtur. Ja shkruan në një letër drejtuar familjes një ushtar serb. Këtu ndodhen gjëra të tmerrshme. Mua më rrëqethen flokët dhe gjithë një pyes veten, a mund të jetë njeriu kaq barbar? Kjo është e lemeritshme. Zguxoj dhe nuk kam kohë të shkruaj më gjerësisht. Kudo kufoma hi dhe pluhur. Ka fshatra me 100, 150 e 200 shtëpi ku nuk ka mbetur njeri i gjallë, i mbledhin njerëzit grupe dhe i masakrojnë me bajoneta. Si pas të dhënave statistikore që jep Komisioni Balkanik, shpërnguljet e dhunshme të shqiptarve nga trojet e tyre janë alarmante. Vetëm për në Selanik u shpërngullin 135.000 vetë, për në Shqipëri e Turqi edhe më shumë, për Bulgari 50.000 vetë. U shkretuan 180 fshatra me 10.934 shtëpi. Koloneli austro-hungarez Mitzel, antari Komisionit të caktimit të kufive lindor e veri lindor, në detarin e ti të datës 29 tetor 1913, shkruan: në fshatin Ledorisht Komisioni për caktimin e kufive u ndal aty nga mesi i tetorit 1913, kur parasyve të antarve të komisionit u shfaq një pamje të mërshme. Nga 320 shtëpi që ka pasur Ledorishti, 300 prej tyre ishin djegur nga sërbët, dhe nga 1500 banorë që ka pasur ky fshat, kishin mbetur vetëm 100 vetë. Pjesa më e madhe e luftëtarve të taborit të Strugës kaluan në Shqipëri. Demir Lena me shok shkuan në Bërzesht të Librazhdit dhe u vendosën në shtëpinë e detarit Shaban Bloshmi, mik i Demir Lenës, ndërsa Riza Ajro emigroi në Turqi, ku edhe vdiq në vitin 1938. Theksojmë këtu edhe rolin tradhtar të Esat Toptanit, mbështetës i pushtuesve serb, me cilët ishte në marrëveshje. Ai ktheu 13 burra nga treva e Strugës që kishin kaluar në Shqipëri dhe u dorëzoi autoriteteve serbe, që pasi i torturuan, i dogjën të gjallë. Në Shqipëri, gjatë viteve 1913-1915, Demir Lena nuk këndë një duar kryq. Këto vite ishin shumë të rënda, ndoshta nga më dramatiket për Shqipërin dhe për kombin shqiptar. Shqipëria e jugut u pushtua nga ushtrit greke, Shqipëria e veriut nga ushtrit sërbo-malazeze. Sërbët, pas masakrave në Dibër, Manastir, Ohër e Strug, vëshuan në trevat e Shqipëris jug lindore. Demir Lena nuk i lëshoj armët nga dora. Ai u bashkua fillimisht me qetën e patriotit, mësuesit të kombit Shaban Bloshmi, që lufton të kunder andartëve grek dhe kunder lëvizjes e sadiste. Mandej, me luftetarët e ti, Demir Lena u shty më në jug, në prefekturën e Korçës.
Më 1 mars 1914, pas ultimatumit nga fuqit e mëdha, ushtrit greke u lërguan nga Korça për lanë të fshehur në qytet një numër ushtarësh dhe oficerësh grek, të cilët më 2 prill 1914 organizuan një puç për të marrë Korçën nga brenda, ndërkohë që banda të tjera verjohej pirotësh e mësyn qytetin nga jashtë. Ata u ndihmuan nga peshkopi grek Germanos, qura këmbanave për fillimin e kryngritjes dhe i mbështeti ushtarët grek me të gjitha mënyrat e mjetet. Gjandarmeria shqiptare nën komandën e majorit holandez Schnell, të kapitenit amerikan Spencer dhe të ndihmuar nga qetat vullnetare të Themistokli Germenjit, Gani Butkës, Jashar Bey Starovës, Demir Lenës, Kajo Babjenit e tjerë i goditën agresorët, rrethuan mitropolin dhe e arrestuan peshkopin grek Germanos. Prej ndihmëtarve që ardhur Korçës në këtë luftë të rrepte të rrezikshme, një nga të parët është kapedan Kajua me shokët, Agusht Çaushi nga Starova, Muharrem Bey Moglica, qeta e adhetarit e dëgjuar Sali Butka, nën kryesin e të bejit Zalo Prodani dhe shumë të tjerë. Në këtë ngjarje të rëndësishme, për të shliruar Korçën dhe për kapjen e Burgosjen e dhe spotit grek, ndihmoi Demir Lena me luftëtarët e tij të taborit të Strugës, që hynë në Korçë bashkë me qetën e Jashar Bey Starovës. Gazeta Koha shkruan për 5 ditë kryengritje nga forcat greke, për 5 ditë luftë me ta nga forcat patriotike shqiptare në qytetin e Korçës. Nga andartët, 26 vrarë dhe 17 plagosur, nga shqiptarët, 19 vrarë dhe 21 plagosur. Arrestimi peshkopit grek dhe ultimatumi luftëtarve të lirisë, në qoftë se e digjni Korçën, ne do t'u japim në dorë kokën edhe spotit, i paralizoi grekët. Korça shpëtoi në mitropoli dhe në kishat ku ngjit e lutjet fetare u bën në gjuhën shqipe dhe mësimi në shkolla po ashtu në gjuhën shqipe. Për shërbimet e tij ndaj adhiut, Demir Lena u emërua oficer i gjendarmerisë shqiptare nga Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit. Bashkë me forcat e tjera gjendarme e vullnetare, Demir Lena vijoi marshimin drejt çlirimit të kolonjës. Divizia me viteve ka qenë në një nivel shumë të lartë. Unë mbaj mend nga gjyshi im Shefki Be, Hysen Begasi, që është djalxhaxhaj me Jashar Bey. Lidhje të mëdha kam pasur me Divizien Patriotike në Strugë, me fshatin Ladorisht, dhe kryesisht ka qenë tërheshja Jashar Bey, Demir Lenë dhe Gani Butkë. Në ato vite është zhvilluar dhe lufta e Petrinjës, ku Demir Lena vjen në familjen tonë i plagosur me një gjemi dhe mjekohet si një mik dhe si një vllaj familjes. Këto vini nga tërë nga ndjenja patriotike sepse Demir Lena kishte kontribuar shumë më vonë pastaj dhe në betejën e Nikolicës, ku së bashku me qetën e Jashar Beyu përbëre për 150 vetash, sipas fletoreve të kohës. Dëshpimtari kryesor i këtyre ngjarjeve që ka botuar është Lazgush Paradeci. Dhe janë në letrat e këmbimit ndërmjet Jashar Beyu dhe Demir Lenës, ndërmjet Lazgush Paradeci dhe Jashar Beyu, ndërmjet Gani Butkës dhe Jashar Beyu, që tregojnë me një vërtetësi dhe me një fjalë diplomatike niveli lartë patriotike se kohë. Këto treva shqiptare kam pasur shumë armitë për bashkët. Historia Shqipërisë të regonë që levizjet andarte greke kanë qenë shumë fuqishme, sidomos në rreth në Korçës dhe të kolonjës. Jashar Beyu ishte i gatshëm si komandant qete dhe gjyshi i Shefki Beyu si pjesmarës e saj qete, si undas një ditë Jashar Beyu,
në luftë, ti nivelin shumë të lartë, me mundësit e kohës. Beteja e Nikolicës e zhvilluar në majtë 1914. Një betejë me intrimëri të veçantë ku plagosen shumë veta nga ne dhe shumë kundështarë që u larguan në drejtim të Greqisë. Dhe di vonë unë kam qenë rreth 5-16 vjeç kur vdiq gjyshi dhe 20 sa vjeç kur vdiq Ashabeu, që flisti me shumë respekt dhe me shumë patriotizëm për familjen Lena në Gladorisht. Gjatë luftës për të mbrojtur qytetin, Demiri u njoh dhe u miqësua me komandant Gani Butkën, birin e udhëheqësit të shquar të luftës për liri e pavarësi Sali Butka. Mandej bashkë me Gani Butkën, amerikanin Spencer e të tjerë, Demir Lena me 40 luftëtarët e taborit të Strugës, që u veshën gjandar të gjendarmerisë shqiptare, morën pjesë në disa betejat kolonjës, si në luftimet e Butkës e të Shtikës, me 19-21 prill 1914 kundër ushtrisë greke dhe andartëve. Në lufta të Shitkës dhe të Butkës, më 19-29 dhe 21 prill, ku greket bën më të mëdha ryshtë që të thyen krahun e mëngjër të ushtrisë shqiptare, kapedan Saliu me të birin e ti Ganin dhe shokët e ti ju kundërvun armikut kaq burrërisht dhe luftuan me kaq trimëri e mjeshtri sa armiku një kokën për para armëve të shqiptarit. E la vendet që i kish u këthye e u përnda dhe u qakërdis tutje ersekës, duke lën në fushën e luftës më tepër se 150 vrarë. Por kulmi i veprimeve luftarake të Demir Lenës është beteja e Nikolicës më 24 prill 1914. Jemi në Nikolicë, pikërisht këtu, më 24 prill të vitit 1914, u zhvillua një nga betejat më të mëdha kundër ushtrive greke që vinin për të pushtuar Korçë. Ato i komandonte oficeri Vardha dhe pikërisht këtu në Nikolicë kalonte rruga më shkurtër për të shkuar në Korçë. Ushtrit shqiptare kishin zënë vend pikërisht në këtë mal, rrëz malit të Nikolicës. Ato komandoshin nga kryekomandanti i forcave vullnetare shqiptare, Sali Butka, dhe nga komandantët e shquar, Hysen Nikolica, Jashar Bej Starova, Gani Butka, e të tjerë, luftëtarë, vullnetarë, po edhe nga gjandarmeria shqiptare që drejtohesh nga oficerët holandez. Asistonte gjithashtu dhe majori amerikan Spencer që kishte ardhur në këto vende të luftonte bashkë me shqiptarët kundër pushtuesve grek. Betejë zgjati gjatë gjithë ditës. 2000 e ca ushtarë grekë u zbythën nga armët, nga pushkët shqiptare që mbronin vatanin e tyre. U vranë rreth 200 prej tyre. Pjesa tjetër u kthye mbrapsht dhe ka përzeu kufirin. Me që nuk e morën dot nga brenda, ushtria e rregullt greke u nis nga ana e Devollit për të zaptuar Korçën. Ishin 2000 ushtarë grek të komanduar nga oficeri Vardha. Forcat e gjendarmerisë së shqiptare të komanduara nga kapiteni Gjillard dhe qetat vullnetare shqiptare të komanduara nga Sali Butka zund vend në vijën Nikolicë, Dardhë, Arrës, Sinicë.
për të prerë rrugën agresorve. Gazeta Koha e 3 majt 1914 shkruante. Po edhe në luftën e Nikolicës më 24 prill ku greket me 2000 ushtarë kishin ndezur dy fek, kapedan Sali Butka me trimat e ti luftoj me aqë trimëri sa armiku u mund likësht dhe i qakërdisur, u hoqë 6 orë ma tanë sinori duke lënë më tepër se 200 të vrarë në fushën e luftës. Vrasja e kapedan Vardës, i dëgjuari gjak pirës grek kapedan Varda, që kishte shtënt merë në korqë dhe gjetëkë me barbarizmat e ti, e gjeti ngordin me gjithë që dëgjuam për të plagosurit e ti në luftë të Nikolicës dhe Ardës, nuk u jepnin besim, kur sot mësojmë sigurisht që Varda, nga plagët që mori, duke shkuar në Follorin, vdiq rrugës dhe u varros në Mavrov. Në betejën e Nikolicës, qetat e Hysen Nikolicës, Jashar Bej Starovës dhe Gani Butkës kishin zan vend dhe luftonin herojikisht në frontin e Nikolicës, ku plagos në syrin e djathë kapedani Sali Butka. Ndërsa në vijën e frontit Darës, Arës, Sinicë, luftoj të aborri strugës me komandant Demir Lenin, i cili rafeu trimëri dhe qëndres të male. A i ndali çdo goditje të ushtris greke dhe andartëve dhe as një për tyre nuk e kaloi kufirin. Për ndryshe u vran 70 ushtarë grekë. Zoti Jashar Bej dhe gjandarët që këpër Hishmit do nisen më 9-22 prill 14 për në Nikolis. Do të zaptojnë në këtë fshat dhe do të arrijë atje. Do të ndalojnë çdo goditje nga ana e andartëve, prej Sinice, Pelikat dhe Janoveni. Do të ndinjë oficerin Demir Lena që ka kapërcyrë Darzën, Arzën, Sinicën, kur të goditet nga andartët. Korçë, 9-22 prill 14. Ja shkruhet në gazetën Koha që botohet në Korçë. Më 24 prill dhe natën, në orën 8, ushtria që gjendej në Nikolic ishte rrethuar për andartëve grek dhe në anën tjetër një fuqi e madhe që nisur për në katundin Arz. Po prej gjandarmërisë, në urdhrit e Zotit oficer Demir Lena, pikas dhe në minutë mori fuqin që kish, 40 gjandarë dhe 50 vetë dashës përrej Arze me shok e kapedan Kajon dhe të Shaban Bloshmit. Viset që lipseshin u zunë nga lufta, krisi ashpërsisht që në orën 9 gjerë në orën 8 Allaturka pa pushim. Lufta që e reptë dhe armiku dërmua e në luftën e Ardhës kanë betur 11 të vrarë me kapedanin Stefan ndër 200 guna. Trimërin e Demir Lenës me shok e përshkruan gazeta Koha e Korçës e datës 15 maj 1914. Demir Lena dhe Shaban Bloshmi. Oficerin Demir Lena me 40 gjandarë dhe 50 vetë dashës të Ardhës bëri trimëri të madhe në luftë, duke dërmuar armikun dhe duke mbajtur 30-40 të vrarë edhe me qindra të plagosur të cilët mund të shpëtojnë në kufijtë e tyre. Zoti Shaban Bloshmi tregoi atë burrëri me luftëtarët e tij dhe shokët që stregohet dot, ashtu edhe Zoti Sali Butka me djemt, Jashar Starova, Kajo Kapedani, Hysen Nikolica, lëvderojmë me anën e Kohës për shërbimet e shenjta dhe të ndeshme që i dhanë kombit të vetë. Këta luftëtarë do të jenë shembull në gjithë Shqipërinë, se emrat e tyre do të zënë faqen më të bukur të historisë së përlindjes së Shqipërisë. Kjo është gryka që të çon në fshatin e Arrës.
ushtrit greke të ardhura nga përtej Kufirit, nga qafa e Kazanit, më synë në dy drejtime, në drejtim të Nikolicës dhe në drejtim të Arzës. Në frontin e Arzë, Sinicë dhe Dardhë, zunë vënd forcat e gjendarmerisë shqiptare dhe ato vetë dashëse të komanduara nga oficeri Demir Ali Lena, nga Kajo Babjeni dhe nga Shaban Bloshmi. Edhe aty u zhvillua një betejë përgjakshme, forcat greke dhe ato andarte u thyen duke lënë në fushë të luftës rreth 70 të vrarë. Kështu shpëtoi Korça nga sulmi dhe nga shkatërimi grek. Patrioti dhe luftëtari i lirisë Mikhail Grameno i shkruan nga Korça Jashar Bej Starovës, që luftoi trimërisht me 140 luftëtarë në Nikolicë. Mik i dashur zoti Jashar Bej, në Nikolicë, u gëzuar fort që jeni shëndosh dhe që duan të faqe bardhë nga e luftë e rreptë dhe të nderuar Shqipërinë. Zoti u ruaj nga çdo ligë. Pas kësaj, edhe Shqipëria do të ketë gjithnjë në histori të saj si trima të vërtetë që luftuat. Rrofsh pra bashkë me shokët që shpëtuat atë dhenë nga rreziku. Të lutem, epu gjithë shokëve të falura shumë. Për jetë juaj, Mikhail Grameno, Korçë, 28 prill 1914. Krah për krah me Shaban Bloshmin dhe Kajo Kabjenin, në betejën e Nikolicës, sektorin e Arzës, luftuan trimërisht luftëtarët e Demir Lenës. Në këtë luftë ran dëshmor dy trima nga tabori Strugës, Bajram Coma dhe Demisha Hoxha nga Ladorishti. Eshtrat e tyre sot ndodhen në varrezat e vjetra të Nikolicës. Populli i Ladorishtit u ka ngritur këngë luftëtarëve që ranë për liri. Lufton Bajram Coma, more, me një palo grek, urën jo shokë, more, në bëni gajret. Ajde Shaban Bloshmi, more, që po na jep ferman, aj se Bajram Coma, more, nuk është i vrar. Ak se që po lufton, more, me do kolonjar, ajde të shpëtojme, more, o Korçën nga zjarë. Po kështu, u kënduan këngë edhe për dëshmorin tjetër, Demisha Hoxha. Trimëria e shqiptarve në këto betejë u dëgjua dhe jashtë Shqipërisë, shkroi shtypi evropian, gazeta londineze Times, gazeta e Parizit Figaro, gazeta belge L'Étoile, gazetat amerikane, greke e të tjera. Korça dhe Shqipëria e Jugut edhe këtë herë shpëtoi nga zaptimi dhe masakrimi grek. Kontribut të veçantë për këtë dha tabori Strugës dhe komandant Demir Lena. Nga burrat luftëtarë si oficer Demir Lena me shokët e shumët e të tjerë, të cilve emri do të mbetet i paharruar në histori të Shqipërisë. Po probleme e hallet të tjera do të binin mbi kokë Shqipërisë. Në 7 mars 1914 kishte ardhur princ Vindi në Shqipëri, në krye të shtetit shqiptar, nën protektoratin e 6 fuqive të mëdha dhe nën mbikëqyrjen e kontrollin e Komisionit Ndërkombëtar të Kontrollit. Kur shteti shqiptar po ringrihej, po shlirohej nga ushtritë e huaja pushtuese dhe po organizohej, shpërtheu rebelimi i Haxhi Qamilisit në Shqipërinë e mesme, që përhap si një mëndzyrë thuese në gjithë vendin. Kjo kryengritje antikombëtare dhe antishtetërore që luftoi me flamurin turk dhe parulla o baban o barin, kishte për qëllim shkatërimin e shtetit shqiptar
dhe kthimin e Shqipërisë në mbretërinë osmane si një provincë turke. Pasi morën Shijakun, Tiranën, Elbasanin, rebelët ju drejtuan pogradecit e Korçës. Batalionet e ushtrisë shqiptare të kolonjës, me në krye Gani Butkën dhe Zalo Prodanin, të urdhëruar nga oficerët holandezë, u dolën përpara kryengricësve në Pogradec, duke mbrojtur vijën Pogradec Smokër që ata të mos e pushtonin Korçën. Të erdhi një letër Gano nga një holandez, o Gani me det, me det, të marrë që ushtrin Gano të veç Pogradec, o Gani me det, me det. Me batalionet e kolonjës e Gani Butkës, u bashkuan edhe forcat e komanduara nga Demir Lena. Demir Lena dhe luftëtarët e tij u hodhën në Mokër për të ndaluar hordhi të rebele që vinin nga Qukësi. Luftimet u zhvilluan në tre binjë të Mokrës, ku vra duke luftuar dëshmori Zalo Prodani nga kolonja. Rebelët u ndalën, por ata u lëshuan mbi Pogradec, ku u zhvillua betejë më e madhe kundër tyre. Në Pogradec u vra Gani Butka me 60 kolonjarë, duke luftuar trimërisht edhe kundër rebelëve nga njëra anë dhe kundër oficerëve e satistë të Edhem Bestarovës që i goditën pas shpine luftëtarët e Lirisë. Bashkë me Gani Butken dhe Demir Lenën, luftoi edhe kapedani amerikan Spencer, i cili e përshkruan këtë betejë të famshme në gazetën Dielli të Amerikës, si edhe vdekjen heroike të Gani Butkës me 9 plagë në trup dhe me fjalët e tij të fundit nuk dorëzohem. Këtë foto të Gani Butkës kur është vrarë në Pogradec e ka bërë amerikani Spencer. Ladorishtarët i këndojnë në festa gëzime e dasma këngë trimërie Gani Butkës. Malet e gramozit qajnë dhe një zi të madhe mbajnë, qajnë Gani kapedan, salibeut kur i thanë ty Ganinë ta kanë vrarë, mos e thoni këtë fjalë se Ganinë e kam të gjallë. Ladorishti e ka përjetësuar në këngë trimin Demir Lena që luftoi për lirin, shtetin dhe kombin shqiptar. Demir Lena more trimi rall për jetë mbetesh i gjallë, ladorishti s'të harron brez pas brezi të kutojnë. Bëre luft more për lirin në Petrinjë me Serbin, Nikolic me Greqin, Pogradec me Haxhi Qamil. Demir Lena u kthye në Ladorisht në vitin 1915, kur Shqipëria dhe treva shqiptare ishin përfshirë në zjarrin e luftës së parë botërore, kur Serbia ishte tërhequr nga vatra tona për shkak të luftës me Austro-Hungarinë dhe çështja jonë kombëtare sërish ishte ringritur. Por në mbarim të luftës, këto troje mbetën në mbretërinë serbo-kroate-slovene, por ruajtën traditat, gjuhën shqipe dhe shpirtin shqiptar. Regjimi serb nuk do ta linte rehat kurrë këtë burr të qendresës shqiptare. Demir Lena kur u kthye në Ladorisht, pushteti serb u hakmor te dimët e tij.
i vrau 5 djemë. Në vitin 1921, Gjelardin Lenin e marrin nga shtëpia dhe zhduket ku nuk dihet edhe sot. Një vit më vonë, në vitin 1922, ushtria serbe i vrau edhe 2 djemë të tjerë, Danin me Beqen, këtu, te gryke burimit. Në vitin 1924, vritet djali 4 i Demir Lenës e Tim Lena nga një dorë e pushtetit serb. 2 muaj më vonë, në vitin 1924, ja helmojnë djalin e 5 të Demir Lenës, Gjafer Lenën dhe ai vdesën i helmuar nga pushteti serb. Në vitin 1924, Ladurishti për pozicionin jo strategjik dhe atëtarizmin u godit nga nazistët gjerman që vranë e pushkatuan më 28 nëntor 1924 rreth 100 vet, nga këta 29 të rinj dhe e dogjën krejt fshatin. Një nga viktimet e para të kësaj masakre ishte plaku patriot 89 vjeçari Ladurishtit Demir Lena. Kam qenë ty ardhur për të gjamia të poshtë, tu vështu si shkoj si nga mblodhi Gjermani, edhe këtu me sytë e mija kam parë Demir Lenën, edhe Aydin Hoxhën, edhe Mynyskën. Të tre të vrarë këtu mund të vija kanë qenë këtu, ku shkon të rruga. Rruga të poshtë, tu kanë qenë të vija të vrarë, edhe pastaj na morën të poshtë, edhe na quan gjerë të bakçari atje. Në dhimbje të të rënve, Ladurishtarët i prejnë për një vit ahengjet. Ma dje dhe dasmat bëshin pa akenje, ata ngritën këtë lapidar në kujtim të tyre. Nga familja Lena u vran nga nazistët 9 persona: Demir Ali Lena, Dehar Eles Lena, Eshref Ferit Lena, Luze Rahim Lena, Nazim Beqir Lena, Recep Bayram Lena, Ibrahim Ali Lena, Payazit Hamit Lena dhe UK Zenun Lena. Demir Lena more tri mirallë, për jetën betesh i gjallë. Kjo është histori e shkurtër e Ladurishtit dhe adhetarit të shquar Demir Lena. Njerëzit si Demir Lena, që e lidhen jetën për pjekjen dhe vdekjen e tyre me vendin, lirin dhe shqiptarin, mbeten kudoherë të pavdekur. Kujtona Ladurishtis të harronë, brez pas brezit të kujtonë, brez pas brezit të kujtonë. Bëre luftë more për lirinë, në Petrinjë me Sërbinë. Bëre luftë more për lirinë, në Petrinjë me Sërbinë, në Petrinjë me Sërbinë. Një kolicë me Greqinë, por atës me Gjicamilë, por atës me Gjicamilë.